shpërnduar nga një, një incident i till. Okej, okay. Katrina, çfarë mund të themi për këtë pamje? Vjen nga Mitrovica atje apo? Jo, prej Kamenicës. Okej, okay, prej Kamenicës, më fal. Kam menduar se vjen nga Mitrovica. Lun Mitrovic. Po, e di që Lun Mitrovic për ata arsye mendova që vjen nga Mitrovica. Çfarë mund të themi për këtë pamje ndërmes të dy tifozërive? Edhe un pajtona me parafolsit se janë shumë veprime të pahishme që po na kthejnë shumë mbrapa. Për deri sa mujna mu bashku edhe mujna me pas një tifozri shumë të mirë, një atmosferë shumë të mirë që me po lojen krejt bashk. Po. Mujna me marrë edhe shumë edhe shambull tjerë që për shambull prej kampionatit botërore kena po Japonin, që ka po veprime shumë të mira, si lojtarët ashtu edhe tifoz që mas lojes e kam pastru zhveshtorin edhe gjithashtu edhe tribinat, ma mirë mi këqyrë mi marë sanët matë mira dhe me jetës për para edhe si tifozri edhe si ekip edhe krejt. Okay. Again, prite që ndodhin të incident apo prite...